Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, rikthehemi sërish në studio me avokatin e mirënjohur Napoleon Brau për të diskutuar mbi ecurinë e reformës në drejtësi. Para do kohësh një avokat tha që avokatët janë bërë më shumë si thua që si lloj matrapazësh që janë ata ndërmjetësuesi që të korruptojnë gjyqtarët për marrjen e një gjyqi. Jo se e mbrojnë klientin duke mbrojtë nga pikpamja juridike në gjyqë, po bëhen instrument për korruptimin e qytetarëve. Cili është mendimi ju? Nuk mund të... Mendimi im është që nuk thosht, mund të ashtë që avokatët bëjnë kështu, gjyqtarët bëjnë kështu. Ka dhe avokatë që bëjnë kështu, po shumë... ka dhe gjyqtarë të korruptuar, por natyrisht është shumë e lehtë që për një për avokat të bëj korrupsionin se sa për një qytetar, sepse avokati në fund nëse do mos në gjykatat tona që janë të vogla, rrethet të vogla, gjysmë e ditës pikë kafe dhe rri me gjyqtarët, ose ka qenë koleg, vite, pak vite më parë po me ata. Pra mundësia e njohjes dhe e krijimit të shoqërisë i pas pune është shumë e madhe me gjyqtarin. Dhe nuk as gjyqtari se dënonson avokatin as dhe sikur ta shkel, edhe avokati nuk e dënonson gjyqtarin, flas për rrethet të vogla. Shqipërinë shumë të rrethet janë të vogla, hiq Tiranë. Pra, nërmjet atyre shumica avokatësh që ka dhe avokat të tillë, të cilët nërmjetsojnë për të bërë korrupsion, për të marrë rushvete, ata dhe nërë me gjyqtarët, kuptohet, për të shtyrë gjyqtarët, për të bërë korrupsion të mëtesh. Ka filluar edhe një vetting në trupat e policisë. Është hedhur dhe ideja për një vetting ndaj avokatëve në Shqipëri, ndaj organizatës avokatëve. Është... Pa avokatë si, është profesion i lirë, në fund të fundit. Unë se dua këto avokatë, nuk e marrë. Në rast e një avokatë, kapet ndërmjetës për të bërë korrupsionin, atëre e kapet dhe dënohet si gjithë. Si çdo njëri tjetër. Po, avokati mund të ketë sa preferenca në çështje konkrete se merr dosje, lexon dosje, për, u kap duke falsifikuar një dokument të dosjes, dënohet për dënohet si çdo person tjetër të qytetarit zakon. Dhe këto klauzola që ligji mund të njohë tepër se nuk vetëm qytetar të futet në arkiva në siç vetë avokati, po gjithsesi këto klauzola të tepërta që lën avokati bën për të mbrojtur të drejtat e ligjshme të qytetarëve, jo për të bërë korrupsion. Nëse e shkel këto drejta, atëherë ka penalitete. Qoftë administrative ka, qoftë edhe dënime penale. Administrative hiq licencën, e pezullon, e tjera, tjera. Ose penale, si gjithë qytetarët e tjerë që bërë korrupsion. Nuk është, nuk më duket e drejtë që profesionin privat shikosh se si sillet personi. Sepse vetë klientët e zgjedhin atë në mënyrë të lirë. Një pyetje tjetër që ka të bëjë pikërisht me gjykatët ose edhe me prokurorët, ka të bëjë me faktin që deri tani ata që ka janë përjashtuar, janë përjashtuar për mos rakordim, do të thoja, kështu të asa që ka kanë deklaruar bi pasurin e tyre për mos justifikim të pasurisë të tyre. Por kush e vërteton, sepse kjo bëhet bi deklaratën e partë të pasurisë, kush e vërteton pasurin, se ata po vërtetojnë deri tani atë që ka deklaruar dhe a justifikon nga pikpamja juridike apo dokumentacionit këtë lloj pasurie. Por nëse një gjykatës nuk e deklaron, një e ka në mënyrë të fshehtë një pasuri apo një e ka në emër të dikujt tjetër, si mund të vërtetohen këto? Këto gjithmonë organet vendet e pasjes pasurisë, e ruajtjes pasurisë së cilit janë ose bankat ose regjistrimi në zyrat hipotekore. Qoftë shtëpit ose pasurit e tjera, ose regjistrimet e makinave, pra janë vendet shtetërore të përcaktuara me regjistrimin e pasurive të luajshme ose të palueshme, janë të përcaktuara. Së pari ato shikohen, të vetë gjyqtarit ose prokurorit, të familjarëve të tyre, të afërt, të afërmve të tyre. Pra, a mund të ketë që i kanë të fshehura këto, i kanë kesh, atëherë po patëron një ndicje që X ose Y ka në shtëpi, në dollapë di unë, që ka 100.000 euro, se euro kanë ata më shumë, atëherë, mi këtë indicje, policia shkon në kontrol, merë të drejtë e kontrol, shkon në kontrol, e gjeti, po se po e gjeti, marron, është qasë i vërtetimit,
mund të ketë edhe fshehje, vetëm jo çdo krim që bëhet zbulohet, por të paktën ato që bëjnë më mu, që thot populli, ato që janë më dukshme zbulohen, sa s'ka çfarë u bën, simulon një gjyqtar për shembull që ka 5 shtëpi, kur aftësia e tij ishte të bënte 2, ai ishte dukshme. Po padronin para kesh, po padronin, ja ka dhënë një tafër, janë plot gjëra që natyrisht nuk, po gjithsesi është më mirë ta bësh këtë reformë, shoshitje, qoftë edhe të dalë shoshitje. Dhe shoshitje, po është më mirë se sa asgjë. Në fund të fundit, shosha nuk i manë si sita të gjitha, po gjithsesi manë diçka, manë me turinat, mund të kalojë në një krunë dhe poshtë me shoshë, shoshë, po prapë, gjithsesi është më mirë se sa asgjë. Se deri tash s'ka pasur asgjë, në fakt. Tani, a lidhet fakti që u shty hapja e bisedimeve me Shqipërinë edhe një vit, me faktin që reformë drejtësisë sa po ka nisur. Dhe është në fillimet e saj, nuk ka të reguar të gjitha frutët e saj. Me reformën drejtësisë, Bashkimi Evropian e përgëzoi Shqipërinë në mënyrë të veçantë, sepse jemi i vetmi shtetë, i vetmi shtetë që u kemi kaluar dhe shteteve që janë antare në këtë pikë. Dhe të gjitha ta e dinë, Bashkimi Evropian e di, që kur vjen puna në drejtësi, nësa ne shqiptarë themi qeveria e ka fajnë, që esër, ose ka meritin që esër mirë, ose e ka dismeritin, e ka fajnë që nuk esër mirë. Efektivisht, drejtësia është e pavarur në botë. Është një koncept që ne që dojmë në Amerikë dim. Drejtësia në lobë vetimin presidenti, një gjyqtari thjeshtë në shruan një vendim, presidenti vjen vërdalë i Amerikës. Sa, të të punë se anullon, mund të anullon një gjukat me lartë. Pra, gjukata është plotësisht e pavarur në gjithë botën. Dhe në Shqipëri, synohet të arrijet, teorikisht është arritur, praktikisht është arritur një farë mase. Po, gjithsesi, po vazhdojnë në këtë rrugë, që në të ardhme, që do organet e posaçme, që do emrojnë prokurorët e gjyqtarë të ri, do tjetë po nga trupa, për majtë, jo zdojnë nga politika, si që është deri sot, se indirekt sot i ka politika, deri sa vë, prokurorën e përgjithshëm, politika, ata që vë, po, me ligin e ri nuk e vë, prokurorën e përgjithshëm politika, zgjedhët vetë nga organet e, zgjedhët po nga gjyqtarë. A mendoni që kjo vone se zgjedhës të organeve është e qëllimshme? Po nuk mund tjetë e qëllimshme atë, se gjerë të se ka qeveria. Qeveria është, dhe të doj nuk e shpejton ose nuk e ngadalson dot. Qeveria mund ta ngadalsoj, e vetë një formë që mund ta ngadalsoj qeveria është organet përkatëse të cilat u drejtohet komisionet përkatëse të vetëhut të vonojnë përgjigjen, të sorollatin, të bëj. Po këto nuk ka nga komisioni përkatës nuk ka asgjë të tillë reklamim, asgjë të tillë ankesë ta quash. Dhe qeveria po të donte, ta vononte vetëhut, nuk e bënte fare. Kush isha i shtetë në botë që mund të udhëroj një shtetë, se qeveria ka, dhe qeveria ka dhe parlamentin, sovranin që është parlamentin. Kjo qeveria ka, efektivisht. Sot, edhe dje kishe pavarësisht me koalicion të dy partive, në fund e kishe me 84 vota. Efektivisht. Pra, qeveria sot, ose majoranca sot, nuk ka asnjë kompetencë për mbi organet e rea drejtësisë. Me gjitha të ajo mund të caktoj një prokurorët përgjithme të përkoshme që po s'ka, nuk ka më. Nga 3 muaj, vazhdoj 6 muaj e përkoshme dhe po merë dhe vendime, po më dronë prokurorë. Si që vazhdoj gjithë shka tjetër, sepse bashkë ishim në këtë biset, unë përshëmë personalisht, mendoja që në muajnë prill, do të ishim kryuar komisionet për kace. Por, ato vetë sa po përmonë së bashku, që këto komisionet për kashme duke si e lehtë në pami, po është tepër e vështirë për të vlerësuar punën e gjyqtarës e prokurorit, për ta vlerësuar, dhe këto morën zgjatje. Por çaj Leverdi ka që vërdia mos i maron të këto? Kush është ai kryeministër në botë që nuk dojë sistem drejtësia i këtë, për që ata gjyqtarët e prokurorët e deri të janë dhjetë se kush janë ato që ka mëruar zotin Berisha, këto një që përmëndë juve. A i ka mëruar gjithë ata, duke përmëndë dhe ata të plepave, një pjesë dyre. Me që jemi kë këta të plepave, deri tani kjo komisioni i vlerësimit të figur ka vlerësuar vetëm mos përputhjen pasuri, nuk kam parë ndonjë njerëz që të nga gjyqtarët apo prokurorët që të largohet për paftësi në punë. Paftësia në punë dhe ai që ka qenë i paaft, vetë koha o e ka bërë taft, ose e kanë hequr dhe kanë çuar në një punë tjetër. Se dhe një që ka qenë me arsim të lartë dhe është bërë me 6 muaj vërtet gjyqtar, ai pas 15 vjetësh tash, pas 10 vjetësh tash e ka fituar me praktikën e tij atë, me fjalë aftësinë e tij për të kryer detyrën.
një shtet duke pris pa hapësirë në këtë rast, se sa që paraqit, se sa që se që prish me fjalë dashja për të kryer korrupsion. I me pa hapësirë nuk e dëlon deri për pa hapësirë. Pa hapësirë do marrësh një masë, do të gosh kryes kualifikimi, mund të transferosh ata bësh ka masa të tjera, ndërsa korrupsioni prish shtetin. Sa ai bën dashje, e di që kjo dënohet 2 vjet, ai e nxjerr pa fashme. E di që dënohet 20 vjet, nxjerr të lirë. Dhe kjo sjell pasurat të tjera të mundshme të këqija. Edhe pyetja e fundit për ta mbyllur, a mendoni që me përfundimin e reformës do shmanget influenca politike në sistemin e drejtësisë? Influenca politike që sot është e vështirë këta kesh. Po në rase reforma, se së dim, themi reforma ne do mbaroj së shpejtë, mund vete 2, 3, 5, nuk e di ende njëri, eksperimentin, derisa është eksperiment, përfundimet nuk dijen të eksperimentin. Ko para, koha nuk e parashikojnë do të fikse sa dhe. Po pas bërë e saj, në rase nuk do tjetë ideale, do tjetë shumë mirë se qështë. Zotin Apollon, ju faleminderit emisionit tonë i erdhi fundi. Faleminderit për bisedën mjaft interesante, analizën e osishme të problemeve, natyrisht me këndështrimin tuaj, si njohës i këtyre problematikave. Faleminderit juve. Dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, në këtu i dham fund e emisionit tonë Argument, do të takohemi me të ftuar të tjerë në emisionet të tjera. Natë mirë.